përsëri në një kohë relativisht të shkurtër, presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel, rikthehet në Tiranë, e nënvizohet fjalën përsëri, sepse është shumë e rëndësishme që për një moment të bëjmë dallimin midis periudhës së deri pak vite më parë dhe periudhës më pastajme në raport me vizitat, po jo vetëm me vizitat, po dhe me intensitetin e komunikimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Gjë që besoj të regon se përtej vështirësive të procesit, përtej aspekteve të mirënjohura, të formalizimit të hapave të mëtejshëm për të hedhur, jemi në një nivel krejt tjetër të bashkëtesës në suazën politike europiane, si rezultat edhe i një vullneti gjithmonë më të shprehur nga ana e Bashkimit Evropian, nga ana e autoriteteve në Bruxelles, për ta afruar më shumë Ballkanin Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Natyrisht që nuk besoj se ose më saktë jemi bindur që shqiptarëve asnjëherë nuk do të duket e tepërt, por shpresoj që mos i duket e tepërt presidentit të Shqipërisë Evropian përsëritja e shprehjes së mirënjohjes për mbështetjen e Bashkimit Evropian në momentet më të vështira që nga momenti pas tërmetit tek periudha e pandemisë, sepse janë momente të cilat kanë shënuar pika shumë të rëndësishme në forcimin e marrëdhënieve mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë dana sjelltas. Dhe nga ana tjetër dëshiroj të theksoj se ne ndihemi shumë krenar që jemi pjesë njëkohësisht e frontit për bashkët, që sot është më shumë se asnjëherë tjetër, qartësisht një front i të mirës kundër të keqes, duke pas parasysh konfliktin luftarak në Ukrainë. Folëm me President Michel për situatën e përgjithshme dhe për angazhimet, po edhe për sfidat në raport me luftën në Ukrainë. Folëm pa tjetër dhe besoj që a i do të komunikoj vetë më në detaje për procesin në vigjilje të Këshillit Evropian, kur dihet Shqipëria së bashku Maqedonisë së Veriut janë në agendë për të shqyrtuar çështja e çeljes formale të bisedimeve për antarësim. Folëm për ecurinë e marrëdhënieve rajonale, për Ballkanin e Hapur, për të gjithë sfidat e brendshme të rajonit dhe sigurisht folëm edhe për reformat në vendin tonë, duke filluar nga reforma në drejtësi, e cila tani më po jep frutet domethënëse. Të gjithë e ndoqën edhe dje operacionin shumë domethënës të prokurorisë speciale dhe të policisë shtetit për të goditur një rrjet kriminal dhe për t'i dhënë ndoshta goditjen më të rëndësishme për sa i përket thellësisë së saj krimit organizuar në
të tëra vitet e kësaj lufte që vazhdon, ashtu si kundër edhe shëmbujt kuptim plot të vënies për para drejtësis të individve, pavarësisht lidhjeve, pavarësisht përkatësive të tyre politike, që tregojnë qartë se jo vetëm jemi në rrugën e dur, por se kemi hedhur hapa, do me thënës, edhe në krahasim me vendet që prej kohësh i kanë çelur negociatat. Nuk po zgjatem më tutje, po ja kaloj fjalën Presidentit Shqipërisë Evropian, duke falenderuar dhe njërë përzemërsisht bashkë me ekipin e ti për rikthimin në kryeqytetin tonë dhe duke e falenderuar për ashtu publikisht, jo thjesht për mbështetjen e vazhdushme që ai i ka dhënë qysh ditën e parë në krye të kësaj detyre integrimit të plot Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, por për një sens shumë të prekshëm kujdesi në raport me këtë rajon, ku bën pjesë edhe Shqipëria, dhe pa tjetër edhe për sensin e respektit dhe të gatishmërisë për të ndihmuar në çdo hap vendin tonë. Faleminderit, miku im, edhe fjala është për ju. Thank you, dear Prime Minister. Thank you, dear Faleminderit, i nderuar zoti kryeminist. Faleminderit, zoti Edi Rama, për fjalën tuaj të ngrohtë, për mikpritjen e ngrohtë. Është kënaqësi që rikthehem në Shqipëri. Që prej vizitës time të shkuar në fillim të vitit 2020, shumë gjëra kanë ndryshuar. Covidi, natyrisht, lufta tani që kemi me Ukrainën, por një gjë nuk ka ndryshuar dhe nuk do të ndryshoj kurrë. Dhe ky është angazhimi ynë i plot për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe ky është një moment kyç që ne të takohemi sot me ju, me një aleat të vërtet, me një mik të vërtet, sepse ndërkohë që ne flasim, Rusia vazhdon të sulmoj Ukrainën dhe ne vazhdojmë që të ruajmë dhe të rrisim presionin ekonomik, si edhe mundësinë që ka Rusia për të financuar luftën, që Europa dhe aleatët e vet kanë qëndruar së bashku në mbështetje të Ukrainës dhe dëshiroj t'ju falenderoj juve, zoti kryeministër, për mbështetjen e fortë të Shqipërisë, të vendosur dhe faleminderit për punën tuaj që keni bërë në arenën globale e në veçanti si vjet si antar i Këshillit të Sigurimit. Ju keni qenë një partner i besueshëm dhe një mik i vërtet dhe një aleat i vërtet për ne. Po ashtu, sa i përket ne diskutuam edhe marrëdhënien ndërmjet BE-s dhe Shqipërisë, pra Shqipëria është për pjesë e familjes evropiane dhe mbetet partneri edhe më kryesor për Shqipërinë dhe financuesi më i madh për Shqipërinë. Dhe ne duhet të rienergjojmë, të japim energji të reja pra këtij procesi të integrimit, sepse këto sfida na bëjnë që të mendojmë dhe të kalojmë përtej atyre modeleve tradicionale me mënyra të reja për të menduar, me mënyra inovative për të krijuar stimuj të rinj për reforma, që reforma të përshpejtohen dhe të përshpejtohet procesi integrimit evropian dhe ne po punojmë që të japim rezultate të prekshme për të gjithë shqiptarët dhe për të gjithë partnerët tanë në rajon. Kjo do të thotë që ne po bëjmë përshpejtimin e integrimit tashmë e të mos presim deri sa të plotësohen tërësisht negociatat për antarësim në qershor, dhe ju e përmendët, ne do të kemi një takim të 27 udhëheqësve të Bashkimit Evropian me ju dhe me udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor. Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet për çeljen e negociatave për antarësim dhe bisedat për antarësim duhet të fillojnë sa më shpejt që të jetë mundur. Sot më pas unë do të shkoj edhe në muzeun tuaj historik kombëtar dhe do të shikoj punën që po vijon tek mozaiku. Restaurimi i mozaikut është në fakt një simbol i fuqishëm i trashëgimisë së fortë e të madhe të Shqipërisë. Dhe pas tërmetit që ju e përmendët, pra ne ju thamë që ju mund të mbështetemi tek ne për t'ju mbështetur më tej dhe ne po vijojmë punën tonë më shumë se kur dhe Bashkimi Evropian arriti të mblidhte më shumë, pra gjithë ato fonde sikur më parë për infrastrukturën dhe ju do të jeni
jeni të sigur që do të mund të vazhdoni të mbështeteni tek ne. Faleminderit i dashur Edi për mikpritjen e ngrohtë. Faleminderit edhe një herë për partneritetin dhe miqësinë tonë kaq të ngushtë që kemi dhe faleminderit sepse javët në vijim do të jenë kyçe. Shpresoj që ne së bashku të marrim vendimet e dura, vendimet e drejta që duhen që lipsen për të ardhmen e Shqipërisë, për ardhmen tonë të përbashkët. Faleminderit. Një pyetje që i drejtohet presidentit, por që nëse do të ishte mundësia, të doja një përgjigje edhe nga kryeministri Rama. Ju propozoni një mekanizëm të ri për jo për antarësimin e vendeve si Shqipëria apo vendeve tjera të Ballkanit Perëndimor, por që i mban afër këto vende me Bashkimin Evropian. Pse harxhohen kaq shumë energji për të gjetur mekanizma të rinj, metodologji të reja? Dhe nuk investojnë këto energji, pikërisht për t'i dhënë më shumë shtys dhe në qëshor, si që thatë ju shpresoni, por ende nuk e dim, Shqipëria edhe Maqedonia e Veriut të marrin një datë për konferencën ndërqeveritare. Pse vazhdojnë të mbahet në peng Shqipëria nga Maqedonia e Veriut? Apo disa vite më parë Maqedonia e Veriut mbahet peng nga Shqipëria? Se nuk gjendet një mekanizëm që në Këshillin Evropian të ketë një mënyrë që çdo vend të vlerësohet për arritjet e tij dhe mos mbahet peng për shembull i Bullgarisë për interesa krejtësisht të politikës së brendshme. Faleminderit. No, thank you. And you are right. Faleminderit, dhe keni të drejtë. Kjo është arsyeja sepse thash që në fillim dhe dëshiroj që të rritheksoj faktin që objektivi kryesor që kam unë dhe që duhet të kemi është që të japim energji të reja procesit të integrimit në BE. Dhe prandaj është e rëndësishme që të ketë ecuri, që të zgjidhen për shembull vështirësitë ose mosmarrveshjet që të fillohen, bisedat për antarësim sa më shpejt që të jetë mundur. Këtë gjë e kam thënë natyrisht që unë nuk jam 100% i sigurt se ne të gjithë së bashku 27 shtetet anëtare duhet marrim një vendim të bashkët, por unë kam vendosur që kjo çështje e mënyrës se si ne po punojmë me miqtan, ta vëmë në tryezë, ta diskutojmë në takimin e Këshillit Evropian në qershor dhe prandaj unë them që unë mora dhe iniciativën që të ftoj miqtan nga Ballkani Perëndimor që të marrim pjesë në takimin e qershorit dhe mund të mbështeteni tek unë të shumë miq të tjerë të Shqipërisë që të bëjmë gjithçka që është e mundur për të tejkaluar këto sfida, këto probleme që sa më shpejt që të jetë e mundur ne të fillojmë negociatat. Kjo është një gjë, po nga ana tjetër, është skajshmërisht e rëndësishme që ne të mos presim për vendimin përfundimtar për antarësimin, po që të kemi një platformë politike. Dhe kjo mungon, ju duhet keni rastin që rregullisht në nivel udhëheqësish, në nivel ministrash, të bashkërendoni, të bashkëpunoni, që të shikojmë se si mund të trajtojmë këto sfida që duhen trajtuar nga të gjithë ne së bashku. Prandaj ne mendojmë që është gjë e mirë që ne të bisedojmë me miqtan për këtë koncept, për këtë ide. Jo që ne të gjejmë për shumë një justifikim tjetër, jo që të shtyjmë këtë gjë, po përkundrazi që t'i japim një shtys më të madhe politike bashkëpunimit dhe bashkërendimit të punës. Dhe ne jemi të frymzuar nga miqtan, do t'ju tregoj një sekret, për para disa muajsh, ne ishim të gjithë bashkë, kryeministri dhe unë, në Suedi, për një aktivitet shumë të rëndësishëm dhe shkëmbyem ide me njëri tjetrin dhe e bëjmë edhe rregullisht në fakt të gjë. Dhe kryeministri për shkakun më tha se sa e rëndësishme është që të përfshijmë edhe në nivel politik udhëheqësit të gjithë, pra në mënyrë që t'i kemi së bashku me 27 udhëheqësit e BE-s. Dhe unë ndaj këtë mendim me të, prandaj kjo është pjesa asaj që ne po bëjmë, që të zbatojmë pikërisht këtë lloj qasje në mënyrë të menjëhershme, pa pritur as pak për një vendim përfundimtar për antarësimin në BE. Dhe një gjë tjetër shumë e rëndësishme, ju e dini dhe në fakt e kemi diskutuar dhe me kryeministrin sot, një ide që është shumë pranë këtij koncepti që ne dëshirojmë të fillojmë sa më shpejt që të jetë mundur e anëtarëve të asociuar. Pra kjo është një qasje e përafërt, një objektiv i përafërt, pra që ne dëshirojmë të më kemi formatet e duhura në mënyrë që ne të bashkëpunojmë, të punojmë me njëri tjetrin, të njihemi më mirë me njëri tjetrin, të kuptojmë gjithçka më mirë, të kuptojmë cilat janë mundësitë, vështirësitë dhe se si mund të kujdesemi për njëri tjetrin dhe kjo gjë më pëlqen, pra ajo që u tha
të kujdesemi për njëri tjetrin, të jemi shumë konkret dhe operacional. Prandajse nuk dua të flas pafund zoti kryeministër, po me qëra fjala unë e ritheksova mbështetjen time personale dhe të plot për këtë iniciativë dhe iniciativën e Ballkanit është një ide e rëndësishme për të bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe që të përpiqemi dhe që ju edhe ju së bashku pra të kalojmë të gjitha ato sfida. Një pyetje me shumë rëndësi dhe është me shumë rëndësi që të jepet përgjigja e plot pa lënë që të zërvënd ideja se këtu kemi të bëjmë me një shmangje. Përkundrazi, prej disa kohësh, unë kam diskutuar këtë qoftë me presidentin e Këshillit Evropian, me që ai e përmendi vetë këtë fakt të diskutimit të brendshme, qoftë me presidentin e Francës, qoftë me kancelaren më parë, me kancelaren e ri, edhe kështu me radhë, në të gjitha kontaktet, nevojën që Bashkimi Evropian të kapërcej këtë fazë kur e gjithë marrëdhënia jonë me Bashkimin Evropian si Shqipëri apo si vende të Ballkanit Perëndimor është një marrëdhënie që kalon vetëm përmes procesit të integrimit evropian, të kapitujve apo të klasterave kështu me radhë dhe të hedh një hap më tutje për ta afruar politikisht shumë më pranë Ballkanin Perëndimor. Natyrisht, pastaj teknikalitetet janë një çështje tjetër, por flasim në parim, duke bërë një integrim të menjëhershëm në aspektin politik, që do të thotë në aspektin e pjesëmarrjes së vendeve tona në tryezat europiane, në aspektin e pjesëmarrjes së vendeve tona në proceset e përgatitjeve të vendimarrjeve që lidhen me sigurinë, që lidhen me përballimin e krizave që na prekin bashkarisht, në mënyrë që të bashkëtojmë si një komunitet i njëjtë. Dhe natyrisht, brenda këtij komuniteti, vendet kanë edhe detyrimet e tyre. Nëse vendet e Bashkimit Evropian kanë një numër të caktuar detyrime si antar të plotë Bashkimit Evropian, ne kemi të tjera detyrime, sepse nuk jemi ende antar të plotë. Dhe ideja e antarit të asociuar të Bashkimit Evropian është një ide e cila po merr më shumë mbështetje. Natyrisht nuk e dim se si dhe kur të materializohet, por unë kam ndjekur dhe e mbështet plotësisht vizionin e presidentit Francës për këtë komunitet të ri që vjen sot edhe më shumë në rendin e ditës si pasojë asaj që ndodh në Ukrainë. Pra, një komunitet i ri politik evropian ku jo vetëm vendet e Bashkimit Evropian si antar, por dhe vendet të tjera të jenë të përfshira dhe kështu sigurisht për sa na takon ne jemi shumë më afër Bashkimit Evropian. Dhe nëse do të vijë dita që ne të jemi antar të asociuar të Bashkimit Evropian, kjo jep fund të gjitha spekulimeve, jep fund të gjitha teorive të konspiracionit, jep fund të gjitha paranojave se ne po na mban Bashkimi Evropian aty larg, se s'do që të na fusi se kështu e se ashtu. Kështu që unë mendoj që kjo është një gjë fantastike. Për sa i përket pjesës që ka të bëjë me Maqedoninë e Veriut, unë e kam thënë, ja thash edhe presidentit, ne jemi absolutisht në një linjë me Shitjen Evropian dhe deri në fund kur të kryhet dhe mbledhja e Këshillit Evropian ku jemi të ftuar të marrim pjesë dhe ku përmbyllet presidenta franceze, ne shpresojmë që Bullgaria të hapi rrugën dhe të dyja vendet fillojnë negociata formale. Në rast se kjo nuk do të ndodhë, ne do të ndryshojmë kursin
gjë që e kemi konsultuar dhe me publikun këtu, dhe një shumicë e konsiderueshme shqiptarësh kanë thënë që nëse nuk ndodh gjatë prezidencës franceze, Shqipëria duhet kërkoj të ndahet nga Maqedonia e Veriut, jo të ndahet nga Maqedonia e Veriut, po të shkëputet nga kthetrat e Bullgarisë për të qenë më të saktë. Kjo është ideja. Përshëndetje. Dy pyetje fillimisht për presidentin. Zotëri president, duket se premisa në samitin e ardhshëm të Vendeve të Bashkimit Evropian për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duket se nuk është pozitive. Përse Shqipëria nuk ndahet nga Maqedonia e Veriut në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian? Ka një pengesë, a ka vende mes Bashkimit Evropian që janë refuzuese ndaj kësaj ideje? Pyetja e parë. Pyetja e dytë, do doja të dija cili është qëndrimi juaj për Ballkanin e Hapur. Do të isha shumë falënderuese të ishit sa më pak diplomatik dhe më i drejtë për drejtë cili është qëndrimi juaj. Pyetën për kryeministër, kryeministrin. Zoti Rama, ju keni thënë që pas qershorit, nëse nuk do ketë një datë për konferencën e parë ndërqeveritare, do t'i drejtoni gjithë kancelarive me kërkesën që Shqipëria të ndahet nga Maqedonia e Veriut. A besoni se kjo kërkesë juaj do të gjejë miratimin e këtyre vendeve dhe vetë Brukselit zyrtar, duke marrë parasysh që Bashkimi Evropian deri më tani nuk ndan dot një datë për konferencën e parë ndërqeveritare dhe jo më të përcaktoi edhe një qëndrim nëse Shqipëria duhet të ndahet apo jo nga Maqedonia e Veriut. Faleminderit. D'abord sur la première question que vous avez lidhur me pyetjen e parë që keni bër, do përpiqem të them se kur kjo ndarje u rrua në drejtimin e anasjellë lidhur me situatën në dy vendet, natyrisht, është shumë e përligjur që në Shqipëri të ketë padurim lidhur me këtë çështje për të kaluar këtë pengesë dhe për të filluar këtë negociat sa më shpejt të jetë e mundur. Unë jam një partner dhe një mik i angazhuar plotësisht për të zgjidhur vështirësit me të cilat jemi konfrontuar. Ja kam thënë këtë kryeministrit, pas disa javësh do kemi një mbledhje të fundit të presidencës franceze, e janë realizuar përpjekje të mëdha politike lidhur me këtë. Për të zgjidhur këtë situatë, ne do ta bëjmë vlerësimin në muajin qershor. Unë shpresoj ende me gjithë zemër që do të jemi në gjendje para fundit të qershorit që ta bëjmë këtë gjë. Natyrisht, në qoftë se kjo nuk ndodh, atëherë duhet ta rishojmë situatën. Dhe pozita e kryeministrit është plotësisht e arsyeshme dhe përligjur lidhur me këtë. Përsa i përket Ballkanit të Hapur, më lejoni ta përsëris në sajt të pyetjes suaj. Unë personalisht, po e them befrëngjisht, e mbështes Ballkanin e Hapur dhe uroj që të gjithë të bashkohen në këtë nismë. Sepse sa më shumë që t'jen, do t'jen aq më të mëdha aftësit për të bashkëpunuar, për të forcuar strukturat ekonomike, politikë. Kjo do t'a lehtësoj afrimin e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Me paketat financiare shumë të mëdha që bashkimi ka mobilizuar për Ballkanin Perëndimor, sepse janë paketa financiare për të financuar një infrastrukturë dhe që duan kërkojnë të favorizojnë lidhjet rajonale për të rritur shkëmbimet ekonomike dhe për marrin parasysh sfidën e transformimit digital edhe ndryshimeve klimatike. Është edhe çështja energjetike që është një çështje gjeopolitike që lidhet me aftësinë blerëse,
me fuqinë blerëse, kjo lidhet me pyetjen e më parshme. Kjo ka shumë kuptim në kuptimin. Duhet krijuar kjo platformë politike, duke pritur, duhet bërë kjo hap integrimi në planin politik, duke u mbledhur të gjithë në të njëjtën tryezë për të menduar së bashku, për të pasur një inteligjencë kolektive të përbashkët. Kjo do të lehtësoj procesin në qovë se kemi një kapacitet për që në qovë se kemi aftësi që të mobilizojmë të gjitha inteligencat politike të përbashkë. Pa tjetër që kjo mbetë për të parë, por ajo që ne do të bëjmë është ajo që thash. E kemi thënë me kohë që ne nuk kërkojmë të ndahemi nga Maqedonia e Veriut, përsa ko ka akoma hapsirë që të mendohet se Bulgaria mund hapi rrugën. Dhe, si që dini, bëm dhe një konsultim kombëtar ku i përfshim qytetarët e vendit që t'japin opinion. Dhe ishin thuaj se gjysëm milion shqiptarë që u shprehen dhe thanë që nëse edhe me përmbylljen e presidentës franceze kjo çështje nuk do të zgjidhet, atëherë ne jemi në drejtën tonë që të kërkojmë që të dalim nga rrezja e konfliktit që Bullgaria ka hapur me Maqedoninë e Veriut. Dhe do t'i drejtojmë patjetër të gjithëve, unë e kam bërë të qartë edhe sot e biseduam, e kam bërë të qartë në gjitha takimet që kam pasur të nivelit më të lartë që ky do të jetë qëndrimi ynë, por deri në fund, kur të bëhet mbledhja e Këshillit Evropian, edhe në mbledhjen e Këshillit Evropian ku jemi ftuar, qëndrimi ynë është që të hapen zyrtarisht negociatat për të dyja. Kjo është njëra. Dhe tjetra përsa i përket Ballkanit hapur, dua ta riftheksoj me këtë rast se isha ndje në Berlin, dhe kemi pasur takime me të gjitha partitë politike në Bundestag, plus edhe me ministrin e jashtëm. Dhe miti që është krijuar që Gjermania është kundër Ballkanit hapur, është një ushqim për konsum lokal. Gjermania nuk është kundër Ballkanit hapur, por Gjermania kërkon që Ballkani i hapur të jetë gjithëpërfshirës. Janë dy gjëra të ndryshme, dhe këtë e tha edhe presidenti që të gjithë janë të inkurajuar të gjithë përfshihen. Kështu që të jemi shumë qartë, Ballkani i hapur është një nisëm, madje me presidentin po diskutonim dhe solli shembullin e Beneluxit. Kështu nisi edhe ai proces. Nisi fillimisht me më pak vende se sa pastaj u përfshin. Është një nisëm e cila synon implementimin, jetësimin e të gjitha parimeve të lirisë së Bashkimit Evropian. Lirinë e lëvizjes njerëzve, të mallrave, kapitaleve dhe shërbimeve. Njësoj si Bashkimit Evropian dhe që kërkon të ecë më shpejt për të garantuar zbatimin e atyre që kemi dakordsuar në procesin e Berlinit. Procesin e Berlinit, që është si thuash themeli i Ballkanit hapur, nuk mund ta implementojnë as kancelleria gjermane, as presidenca franceze, as Bashkimi Evropian në Bruxelles. Duhet ta implementojmë ne këtu, qeveritë këtu. Dhe prandaj është krijuar Ballkani i hapur dhe Ballkani i hapur do të vazhdojë dhe ne jemi të hapur për të gjitha vendet që të vinë, të ulen dhe të vazhdojmë të punojmë për ato gjëra për të cilat mund të bijem dakord. Nuk është e thënë, sepse historia na ka mësuar që nuk arrihet tek paqja përfundimtare dhe tek zgjidhja e gjithë konflikteve duke mos u ballafaquar në tavolinë për ta filluar nga gjërat më të thjeshta që mund zgjidhen më kollaj dhe për të bërë ato bashkëpunime që janë të rëndësishme për njerëzit në jetën e tyre të përditshme. Nuk mund të bëjnë njerëzit pengje të lëvizjes nga të katër anët se duhet të arrijmë paqen përfundimtare, pastaj fillojmë të lëvizim, e kundërta është vërtet. Dhe e kam sjell këtu disa herë shembullin.
Germania i kërkoi falje Francës kur erdhi Willy Brandt. Por deri atëherë kishin ndodhur shumë gjëra të tjera. Dhe nuk u fillua nga falja, u fillua nga komuniteti i përbashkët që u ngrit si një proces bashkëpunimi. Këtë duhet bëjmë dhe ne dhe këtë do bëjmë. Faleminderit. Faleminderit.